Gjeni vijin e mesme të trapezit tek i cili bazat janë 5 cm dhe 7 cm. Kjo është kërkesa A e ushtrimit, pra kemi një trapez ABCD me baza 5 cm dhe 7 cm. Kërkohet të gjendet gjatësia e vijës së mesme të tij që po e përfaqësojmë me segmentin MN. Vija e mesme e trapezit është një segment që bashkon meset e dy brinjve anësore të trapezit dhe vija e mesme e trapezit është paralele me të dyja bazat dhe gjatësia e saj është sa gjysma e shumës së tyre. Pra, në rastin tonë për të gjetur gjatësinë e MN-s, duhet të mbledhim gjatësinë e AB-s me gjatësinë e DC-s dhe ta pjestojmë për 2. Pra, konkretisht, MN është 7 plus 5 mbi 2 dhe nga veprimet gjejmë që ajo është 6 cm. Kjo ishte për rastin A. Ndërsa për rastin B na thuhet që baza e madhe është 10 cm, kurse baza e vogël është 4 njësi më pak, pra në këtë rast do të ishte 10 minus 4 6 cm. Përsëri kërkohet llogaritë gjatësia e vijës së mesme të trapezit dhe edhe këtë radhë do të na duhet të mbledhim gjatësitë e dy bazave dhe atë çfarë delta pjestojmë për 2. Pra konkretisht MN-ja është 10 plus 6 mbi 2 baras me 8 cm. Ushtrimi është marrë nga libri Matematika 9 i shpisë botuese Peggy me autor Edmond Lulja dhe Neritan Baba Musta.